Ma e bën për me. Pse thu vllai për? Mos i beso askujt që të shtiret si i mirë. Derisa mos thosh. Vjen me Pse të si vërtetë. thirrni njëri tjetrin më bro? Jo më thot vllai se motra. Po Pse jo bro? Ti mirë e ke. Se e kum thirr vllau një ditë të tënim. Po thirrni nga njëri tjetrin më bro. Broski! As Vazgita! As gani. Jo, Groziski. s'ka më. Askujt. Broski çabone. Ti qëndro te vendi jot, Alba. S'ka më. Mirësi. Pik. Vëri pikat mbi, si që Po ka llafi seriozisht ma Si ke ish ma ato disi si po me pas. Prit, prandaj them duro deri dak. Mos e streso veten. Shijoje momentin. Atë që do me ngju. Si Shijoje Me me shiju U, nuk lejnë. prej natyre mi zemre me bëja. fiks me si në motra. Sa nisën ditën me mirë, ba, debate U, ashtu gjëra. bëj të ty. Oh, sikur e du. Jetën monetë kthehet. Se ti do t'i japësh bukën kur ata po të hedhin gurë. Lëri gjërat, prit.